Kryetaria e Komisionit Institucional të Zgjedhjeve, Majlinda Keta, në një bisedë telefonike për Uranews, tha se në këtë komision nuk është depozituar asnjë kërkesë për të rrëqe nga gara të kandidatit për rektor në Universitetin e Tiranës, Mynyr Koni. Pas pohimit të zotit Berisha, thuhet që dorëheqja është paraqitur dje pranë Komisionit Institucional të Zgjedhjeve. Për rastësi, dje Komisioni Institucional i Zgjedhjeve ka akredituar të gjithë vëzhgusit për çdo fakultet në emër të zotit kandidat Mynyr Koni. Komisioni asnjëherë do të pranonte asnjë dorëheqje të tillë, pasi miratimi një dorëheqje të tillë cënon cilësinë e zgjedhjeve për Universitetin e Tiranës. Si të vetmin incident të garës për institucionet e arsimit të lartë, Komisioni ka regjistruar situatën e një ditë më parë, kur kandidatja Klodeta Dibra nuk është lejuar të zhvilloj takim me akademikët në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Komisioni Institucional i Zgjedhjeve ka quar drejt zonjës Dibra, shkresën për kakse dhe drejt ministres së arsimit për dijeni, gjithçka që Komisioni Institucional i Zgjedhjeve ka përcaktuar si kushte apo mos kushte të kësaj ngjarje pranë Fakultetit të Shkencave të Natyrës. Asnjë denoncim tjetër nuk ka pranë Komisionit Institucional të Zgjedhjeve. Procesi zgjedhjeve në universitete do të monitorohet nga një numër i konsiderueshëm vëzhguesish. Deri tani, KIS ka akredituar 114 persona si vëzhgues, nga të cilët 77 vetë vinë nga kandidatët, 22 nga Koalicioni për Zgjedhjet e Lira dhe të Ndershme dhe 15 persona nga Këshilli Rinor i Ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë.